komunash përfaqësues të institucioneve tona. Mirë se keni ardhur në mbrëmjen e sotme këtu në qytetin e Shkronjave, në aktivitetin e quajtur drejt udhës së Shkronjave për në manastir. Jemi këtu në 107 vjetorin e alfabetit të gjuhës Shqipe, të gjithë së bashku nga të gjitha viset tonë shqiptare. 107 vjetorin në këtem në retrospektiv për të kujtuar e kaluarën tonë të lavdishme, për të kujtuar pikërisht 14-22 nëntorin e vitit 1908, atëherë kur burrat e shtetit, atëherë kur të mëdhenjt, i thatë trashëri, Petronin e Gjuarasi, thatë gjithë kishta, po edhe motrat tonë në Qiriasi, morën iniciativë për krijimin e një alfabeti të njësuar Shqip. Ishte pikërisht Shoqëria Bashkimi që mbajti kongresin e parë në manastir. Do kujtojmë vargjet e famshme të Andrej Mjedës. Për një za që i shonë një mili, gjuha Shqipe në shonë lakë. Për mirë që ka zëmyli, përnda zemrën më ngushtonë. Gege dosë të malësia lia, jem një këmë me udazëron. Unë dhe majë një është Shqipnia, e një gjithëve në bashkonë. Dhe vërtet jemi këtu sonte së bashku, gej dhe tosk, musliman, katolik e ortodoks, së bashku në manastirin e Shkronjave, aty ku shërohet historia. Jemi në Akademinë Solemne dhe gala koncertin që mbahet në organizimin e Ministrisë së Kulturës së Republikës së Maqedonisë. Dhe pa humbur kohë, ftoj për të bërë hapjen zyrtare të Akademisë Solemne, sekretarin shtetëror pranë Ministrisë së Kulturës së Republikës së Maqedonisë, zotin Bejudin Shehabi. Të nderuar të tanishëm, të nderuar zëvendës kryeministës, të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare, të nderuar ministra, deputet, të nderuar manastira, dashamirë të artit. Jam tepër i privilegjuar që sonte më takon të bëj hapjen e këtij solemniteti, sa Akademie Solemne, ku ne së bashku shënojmë 107 vjetorin e Kongresit të Alfabetit Shqip këtu në manastir. Në këtë qytet, i cili në vazhdimësi ka ditur të ruaj traditën, në këtë qytet të Konzujve, në këtë qytet në qendrën e vilajetit, ku ka ndodhur shumë ngjarje jashtëzakonshme në historinë tonë. Prandaj, në sot, në pjesën e parë të këtij evenimenti në Muzeun e Alfabetit në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës së Republikës së Shqipërisë, ne sot e prezentuam edhe frytin, produktin e bashkëpunimit tonë të parë, dorëzua projekti për restaurimin e interierit dhe Ministria e Kulturës sot shpalli ose e prezentoi projektin ideor të figurave nga dylli të 11 adetarve pjesëmarrës në Kongresin e Manastirit. Këto aktivitete do të vazhdojnë edhe mëtej. Pas këtij prezentimi patëm një tribunë shkencore kushtuar adetarit Mithat Frashëri. Sonte këtu së bashku festojmë dhe shënojmë këtë natë kushtuar ditës së alfabetit. Jam po përsëris edhe një herë jashtëzakonisht i emocionuar që pranë jush, pranë manastirasve, veprimtarve të kombit,
e shpallit të hapur këtë Akademisë Solemne, duke ju dëshiruar këndë qastet e këndshme me orkestrin, teatrin kombëtar të orkestrit dhe baletit në dirigimin e maestro Edmond Dokos, orkestr që për herë të parë jemi të privilegjuar që të vinë në Maqedoni dhe shpesim se kjo ardhje shënon një datë po ashtu historike për të gjithë në. Andaj edhe njëherë me lejoni, në emrin tim, në emër të punëtorëve të Ministrisë Kulturës dhe në emër të bashkëveprimtarëve dhe funksionarëve tanë, që dëshiroj çastet e këndshme në këtë koncert të muzikës tonë serioze dhe kombëtare. Ju falënderit, mirupafshim. Falenderojmë zotin Shabi, e tani do të ftojmë një prej aktivistëve kosovar, i cili në periudha të ndryshme ka luajtur rol të rëndësishëm në aktivitete të ndryshme kombëtare. Në emër të gjithë aktivistëve do të vjen për të na përshëndetur zotri Ismet Sulejmani. Zonja dhe zotrinë, të ndërruar pranishë. Para 24 viteve, në muaj qërëshorë dhe shtatorë të vitit 1991, me shokët e bashkëvepërimtarët tani heroj të kombit të pavdekshmit Xhavet Aziri, Ahmet Haxhiu, Arif Seferi, duke shkuar në Shqipëri, atëherë ishin legal, kemi kaluar në për këtë qytet themel të kulturës, barë shqiptare, në misionës zyrtare, luftarak, e shqirimtarë televizijës popullore për Republikën e Kosovës, kurse sot jam shumë i nderuar që me është dhe në rasti e nderimi historik që të mbaj një fjalë rasti këtu në manastir në djepin e lindjes së alfabetit të gjuhës shqipe. Kanë kaluar vite e të të kalojnë edhe shekuj e mijë vjeçar, por historia po dëshmon se populli shqiptar dhe gjua jonë shqipe janë e do të jenë pavdekshme për gjithmonë. Nga historia sakt nuk mbajmë mend se kur kemi filluar të flasim shqip. Por ashtu sikur e dim tani të gjithë, vetëm pas vendimit në shtëpinë historike të këtij qyteti për shqiptarët kemi filluar të shkruajmë shqip. Motra dhe vëllezër, pa Bosnjën. Pra, pa këtë shkronja të këti emri të madhë e të lavdishëm, por edhe pa shumë emra të shokve e të veprimtarve të tjerë të televizjes politike, ilegale dhe dhetare, patriotike, e të luftës titanike të ushtrisë shqiptare të dhetare, nuk dhe të ishte mund që në këtë kohë të ndëroj këtu në djepin e lindjes e të tembullit të shkronjave të alfabetit të gjuhës shqipe. Shumë stoicizëm e heroizëm e shëndruar, por edhe shumë e shkuftuar për të shkruar me shkronjat e këti alfabeti që për fatin ton të madhë doli nga të vend i shtrejt e ishej për ne shqiptarë. Pra, këtë shkronja të këti emri janë vullë nderi, në vallin e nderit të ngjarjeve të mëdha e lartie të popullit shqiptar e të Kongresit Historik të Shkronjave Shqipe. Të ndëruar pranishtë, personazhët, patriotë, adetarë, burrat e mëdhenj, të kombë, ata që i hodhën këtu të mele të Shkronjave Shqipe, i gjenë shpishtë, ndërëmjerë,
Lluís Gracuig, Irmós, Baiotó, Real Garnet, Xaim Collor, Aixum, Petir, ishin janë të të mbetën figura legendare historike të dashura e të admiruara për gjithmonë të populli e shkenca jonë shqiptare, por edhe të ajo për parimtare botërore. Në atë kohë të turë më ta të adheu tonë, të saktimi për alfabetin latin, ndërkohë kur adheu vazhdon të të rëkonte në thundrën e kushtuesve barbarë turqë, ishte jo vetëm për saktim patriotik e afetar, por fitore historike. Rështimi pro-europian e pro-botës e civilizuar e demokratika atëherë në thënë të ndjejemi të rënarë e të lumë të nësot dhe të mburemi për gjithmonë. Alfabetu jynë dëshmonë se të pare ta e dinin se vendi jynë ishte europian, prandaj për caktimin atë kohë për alfabetin Shqip me shkronjë latine ishte vendim vendimtar për mes të cilit u dëshmua se jemi pjesë përparimtare botës demokratike euroatlantike. Kjo ngjarje që pa dyshim se është kryevlerë, na bëri të ecim me hapat e parë drejt një drite që na shturi në komunikimin tonë edhe me anën të rjetrave shqipe. Jetë të gjatë popullit shqiptar dhe shkronjave të alfabetit të gjuhës shqipe që lindën këtu në mënastirë. Shkoj drejtorin e muzeut të dvi e të marrë të hemër të shtrejtë dhe shejtë për shqiptarët, që është të të libri, në vetë në përën e shqiptarë, të vetarë të tuaj të shërë të dvi të tërë në hëmërë. Përshëndesim dhe falenderojmë Zotin Ismet Sulejmani dhe gjithashtu drejtorin e muzeut të alfabetit Zotin Bojar Arslani. Alfabeti edhe kapatia të gjatë punë është një moment i rëndësishëm videor të figurave nga dyllit të Kongresit të Manastirit dhe gjithashtu për realizimin e gala koncertit që do të ipet do të filloj pas pak qastesh, do të ftoj me shumë knaci Zotin Zef Quni. Dhe shqiptarë të zinonë, kam të mëtsin që t'jemë sot dhe këtu dhe t'ju përshnis në këtë dit të madhe të alfabetin Shqip në emër të qeverisë Republikës Shqipërisë, në këtë dit festet të madhe që është fest e shqiptarëve, jo vetëm në Maqedoni, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, po dhe gjithë shqiptarëve ku dhe zinonë në borë. Kemi ardhur sot në kuadrët e një projekt në një protokoll marveshje që kemi Ministrisë e Kulturës e Republikës e Shqipërisë dhe Ministrisë e Kulturës e Republikës e Macedonisë për aktivitetet dhe shkembime të ndërsjata kulturore. Sot, mas një punet të madhe dhe bashkëpunimit edhe në Ministrinë e Kulturës po dhe në Muzeun e Alfabetit Shqip, paraqitën projektin e restaurimit dhe muzealizimit të Muzeut të Alfabetit. Dhe një kësisht jemi këtu sonte në një koncert me orkestrën simfonike dhe teatrit kombëtar të operës dhe baletit të Republikës së Shqipërisë, në një koncert që faktikisht është i pari, por nuk do të jetë i fundit këtu. Unë gjej rastin të them se shkëmbimet dhe dialogu në kulturor midis popujve është shumë i rëndësishëm për bashkëtesën pasore, jo vetëm këtu në Maqedoni, por në gjithë Ballkanin dhe më tjerë. Unë duke ju uruar edhe një herë në këtë ditë feste të madhe të popullit shqiptar, ju ftoj të ta ndjekim këtë koncert dhe
marim pjesë edhe raste të tjera në festa të tilla. Faleminderit. Falemderoj zotin Zelçuni. E tani është momenti kur do të takojmë në skenë zëvendës kryeministrin e Republikës së Maqedonisë. Ky aktivitet do të ishte i pamundur pa përkrahjen e tij. Pra aktiviteti i mbrëmjes së sonte këtu në manastir mbahet nën patronatin e zëvendës kryeministrit të Republikës së Maqedonisë, zotit Musa Xhaferi. E ftojmë në skenë atë. Deputet, kryetar komunash, intelektual, aktivist partijak, i nderuari zotëri Zelçuni, zëvendës ministër i kulturës Republikës Shqipërisë, i nderuari miku ym Ismet Sulejmani, i nderuar Hakim Sulejmani, të nderuar përfaqësues të Ministrisë së Kulturës të Republikës Maqedonisë, i respektuar sekretar shtetëror i Ministrisë së Kulturës të Republikës Maqedonisë, i nderuar drejtori i Muzeut të Alfabetit të Shqipe, zotri Nuer Aslani, i nderuar ambasadori i Republikës Shqipërisë, zotri Reka, për respektuar antar të orkestrës teatrit kombëtar të operës dhe baletit të Republikës Shqipërisë, të respektuar solist nga Kosova, Shqipëria, i respektuar kryetarin e klinis të manastirit zoti Lund Veliu, mishë të keni ardhë në këtë mbramje dhe në lejoni në fillim për mes të rasti të uroj 22 nëntorin në ditën e alfabetit, unifikimit alfabetit gjuhëshqipe, të gjithë juve këtu dhe të gjithë shqiptare ku dhe ku janë, të fest unike të gjithë neve të këtë kulturës tonë, të cishtë të bashkimit gjusot të shqiptareve, të cilën, para 107 viteve, adetare tonë, të gjithë avisere, këtu në manastirë, gjatë gjithë javës, arritëm të organizojmë kongresin kulturor, i cili ishte edhe politik, dhe të unifikojmë alfabetin e gjuhës shqipe, alfabetin latin, dhe që atëherë të na orientojmë në rrugën tonë të vlerave perëndimore, euroatlantike, dhe kjo pastaj do të pason edhe me ngjarje të tjera që i hapi urtë ky kongres shpallës pavarësisë Shqipërisë në vitin 1912 në Vlorë. Besoj që në mënyrë modeste kemi po këtë organizim që të kaloni këtë mbrëmje në kujtim të 107 vjetorit të unifikimit të alfabetit gjuhës shqipe, urime të gjithëve, miropafshim. Dhe tani është momenti kur do të ftoj në skenë maestro Edmond Dobon, dirigjenti orkestrës së teatrit kombëtar të operës dhe baletit të Republikës së Shqipërisë. E presim atë në bërë përvitje. Aktiviteti i mbrëmjes së sotme ipet direkt në programin e gjuhës shqipe në radio televizionin shtetëror të Maqedonisë. Falenderojmë gjithë ekipin e televizionit shtetëror, si dhe ekipin e radio televizionit shqiptar që janë së bashkë me ne, sonde radio televizionit të Kosovës dhe disa televizioneve lokale. Falenderit të ndëruar që i jepni vlerën e duhur aktivitetit të sondën.
Dhe tani është koha kur do të hapet dhe gala koncerti i Imbranës sonte, i punuar me shumë përkushtim, i punuar muaj të tërë me vepra të artit ton kombëtar. Jo rastësisht, pjesa e parë që do të hapë këtë koncert, vjen dhe na kujton kohën e lavdishme të Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Është kompozicion i të madhit Qesk Zadeja, Qeskut Shkodran, i cili nisi fillet e muzikës profesioniste shqiptare. Po të mos ishte Skënderbeu, Vallë do të shpallej qendër e vilajetit manastirit dhe do të ndodhte kongresi pikërisht në manastir. Për kujtuar momentet rëndësishme të sakrificës, por edhe të sfidave me cilat janë përballur manastirasit në të gjitha periudhat dhe në periudhën e Skënderbeut, ne do të hapim gala koncertin e mbrëmjes së sonte pikërisht me pjesën orkestrale nga filmi Skënderbeu të Qesk Zadejës. Interpreton orkestra me traditën 62 vjeçare, institucion ky që na bën krenar, në dirigjimin e maestros Edmond Dotto. Thank you.
ishte Armand Likaj, baritoni joni i teatrit kombëtar të operës dhe baletit të Shqipërisë. Një prej zërave që ka shëgon, mentor Gjemajdin e Madh, Luk Kaçaj e shumë të tjerë që bënd të njohur operistikën dhe muzikën shqiptare, jo vetëm në viset shqiptare, por në tërë Evropën dhe në tërë botën. Latoni thoshte se sa më e mirë të jetë muzika në një shtet, aq më i fortë shteti, dhe vërtet, ne sonte ndjehemi krenar dhe fuqishëm sepse kemi një orkestër të jashtëzakonshme, siç është kjo e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit të Shqipërisë dhe solist të mrekullueshëm. E tani në skenë do të vjen një prej zërave me karrierë ndërkombëtare dhe kombëtare. Vite të tëra ka qëndruar në Gjermani, ka zhvilluar karrierën e tij atje, ka marrë shumë çmime në evenimente të ndryshme operistike, ka punuar me Orso Filharmoni në Freiburg dhe në orkestra të ndryshme në vende të ndryshme të Gjermanisë dhe viteve të fundit është kthyer në viset shqiptare për të dhënë kontributin e tij si këngëtar lirik dhe jo vetëm, edhe si autor. Na sjell sonte premier një këngë të punuar me shumë shpirt, me shumë ndjesi. Tërë dashuria për Shqipërinë është derdhur në këtë këngë për manastirin. O manastir, me tekst nga Shamil Aliu, muzik nga Shkodran Tole dhe orkestracion nga Damir Imeri, vjen interpretuar nga solisti tenori jon Shkodran Tolaj. Thank you.
tani kemi një dhe këngëve më të njohura, autotone. Një këngë breshe e cila na kujton ikje të dhimbshme pas vdekjes së Skënderbeut, koha kur shumë shqiptarë u detyruan të shkojnë në vende të ndryshme. 260.000 i kemi në Itali, duke ikur ata këndonin për vendin e tyre, për dashurinë, për ardhurinë, për diellin, për tokën dhe motivin të qenin në këngën dedikuar asaj toke. Vjen një prej zërave më të spikatur të skenës shqiptare, një mezzosoprano e preferuar e teatrit kombëtar të operës dhe baletit të Republikës së Shqipërisë. E njohur edhe nga spektakle dhe evenimente të ndryshme, antare jurie në shumë evenimente të rëndësishme, e njohura solistja jo me cila vjen për herë të parë dhe në nderon këtu në manastir, po jo vetëm në manastir, është hera e parë që vjen në Maqedoni, Vikena Kamenica!
Bangladeshe do të kalojmë në një këngë tjetër dedikuar popullit të Mizanëve. Vendje për të gjithë ata që detyroheshin të bëjnë nga 7 vjet ushtri. Kjo këngë kujton burrat tanë që detyroheshin të bëjnë ushtri të gjatë, por kujton besnikrinë e femrave tona shqiptare, një shembull për gjithë botën. Pristin me padurim edhe 7 edhe 10 vite. Është një këngë e njohur me prejardhje librane, Vin vaporat, orkestruar për orkestër simfonike nga mjeshtri Damir Edimeri, e sjell në mënyrë fitë veçantë ai që di të dëshëtojë gjithmonë artin klasik me autoktone shqiptare, tenori jon Shkodran Tolaj. Thank you.
Do të kalojmë në një atmosferë tjetër. Është një figurë mjaft e përqishme në artin tonë të antarë. Një figurë që i shkojnë përdore, të rojat patriotike, zakonisht. Zhvillon karierën e ti në mes të viseve shqiptare dhe shteteve të bashkuara të Amerikës. Është i ftuar special i mbrëmjes të sotme, Zoti Bajazit Murtishi, i cili do të sjellë gjuhën shqipe nga Nain Prashëri. Mos rrini pamësur, se kjo do të në bashkojnë e do të në nderojnë. Këtë ju që plasin, këtës të këndojnë, gjënë tonë, të qasin, e të huajnë, të të bojnë. Se juhe Shqipëris është juhe e përëndis. Njeriu, të shpërdoron gjuhën e mëngdhevët, që është bukur zonë, gjuhën e Skënderbeut, kjo është e manë më katë, kjo punë s'ka uratë. Ju shkëmbinë, e ju male, e ju brinje e bregore, e ju lumejnë nga dalë, e ju fushë a gjelbërore, shkip të flisni, shkip, shkip, shkip për herë thjeshtë të pastër e të papërzierë. Tokë, djeli, hëna, qielli, shpendi, dallëndyshja, larashi dhe bilbili vetë, këtë gjuhë ta flasë dhe jetë, Perëndia dhe Zoti vërtet dhe mbarë gjithësia këtë gjuhë ta ketë, këtës edhe shqiptari. Shpirt madhi, punë mbari, e ti Shqipëri, më jetë në derë, më jetë emër shqiptar, sanë, ti më gëtove, ti atë shirë, e në sjarë, Shqipëri, o mamma i, ndonë se jam i mërgurë, Dëshurin të ndekurë, sëmëra, se ka harurë. Kur të gjonë zëtën e sëmës, që shëllër që një kopenë, blegrin dhe të tjerë dhe ikën e merë dhejnë, e në preqinullët një zetë, apo tri dhjetë, apo të trëmbin, e strëmbet për shkanë në mesë shë jetë. Një shë dhe kjo sëmëra ime, më le këtu të kje mundë, e tjetë me brape, me dëshirë, a tjetë, në visët e tua, të këpërën mi të pëtoftë, e primë veri në verë, të këmbin lullja me gasë shumë, me bukuri dhe me erë, kuj primë për ju qërasë, të kolosin bëgëtia, ku më zjenë zjatë me zile, a tjetë, marrin mënë të mija, dhe ndishë, Bukura u shetë, a nësë vjenë në Shqipëria, apo vjenë për qëmërie me këtë mira pjane, gjuhë për dje, apo vjenë nga lëbëria së këtuk e ka qëtrime, dhe pjallu që dhuë, gëzën zëmërën ime. Apo vjenë prej marësie, nga skrapari, apo prej dobreje, nga manastiri, nga shkupi, nga Prishtina, nga Tetova, nga Struga, Apo prej një zëqej. Êhtë mbun një të flëtëroj, e të kisha kërë si ti,
me rast bach, da ti vijesh ki bris, brenda ni di, pa ta mar drečkom vin pre pasane ti ran, e pa staj, da bi ja te tim škoder, da šel trin ne bojan, kruje ne strevel, če vam neš ki bris, če ljub toj pribriš, ovo je mundi, mredin me tučis. Dvo. Tadar, ne mar, ne mar. Это шов ел арбери. Блезер шипарч, умвейне ви. Бура трима на бес. Шпирт мир, лабунтор. Лефушат кифр юле малец. Мед бож. Такейшен ошкибрия име. Шичан не верен сын. Sikur ljulet, lepej bili, edhe unë jam, vjallit. Shqipëri, të qofshë palë, të kamon, e më ke vjallë. Shqipëri, o mama inë. Dhe më së jam vërgosh, dëshëri. Tënde, kur sëmra, së ka hrëmush, dashurin tënde, kur sëmra, së ka Nuk kam mirë se gjenerata tona të rritën me dashuri për quhën, me dashuri për shkronjat, me dashuri për kombin, me dashuri për muzikën e pas për Shqipe. Profesionistët mundohen të ndrisin gjenerata të reja në rrugë të drejtë. Janë fëmijët e shkollës private të muzikës nga Kërçova, të cilët do të sjellin këngën e alfabetit bashkë me profesorin e tyre. I ftojmë ata në skenë. Alian dhe Alban Alian, Alia Aldina Bajrami, Denisa Gjari, Salie Bajrami, Aglinda Hari, Vigan Maksuti, Yli Ajro, Zana Ajro, dhe fëmijë të tjerë të cilët i bashkangjiten grupit. Vazhdimje për motivacionin. Let's go.
pike për të famshmi kompozitorit Armin Müller janë pjesë e begatshme e repertuarit tonë operistik. Kush më bukur se Armand Likaj, një zë i jashtëzakonshëm që për vitet të karrierës së tij ka një bagazh të jashtëzakonshëm artistik. Vitin e kaluar fitues i çmimit kul për këngëtarin më të mirë lirik në Shqipëri. Do të sjell sonte Shqipëri o vendi im. Armand Likaj në skenë. Në Maqedoni ka një emër me cilin krenohet.
është pianisti më i mirë pa dyshim në Maqedoni, është i ri në mosh, por një djalë që ka fituar në evenimente, gara të ndryshme, një pedagog shumë i mirë. Krenaria jonë, Shkëlzem Bahtiari, sonte, së bashku me orkestrën e teatrit kombëtar të operës dhe baletit të Shqipërisë, do të sjellë kompozicionin e Kujtim Laros, kompozitorit tonë të shuar, uvertura nga filmi Në fillim të verës. E ndjekim me shumë kënaqësi.
Gjysmë Bastiari solli emocione. Kritika e Gjermanisë ka cilësuar si z shumë i madh nga një shtet i vogël, nga Kosova. Ndërkaq ai do të sjellë kompozicionin e kompozitorit ton Dibran Musa Piperku, fitues i shumë akordeve të Kosovës, një prej personaliteteve me ndikim të jashtëzakonshëm në kulturën shqiptare. Kush më bukur se ai dinte të thurte nota për natyrën, vendin, abdheun, këngën e bukur shqipe. E sjell të orkestruar nga mjeshtri Balton Veçiri, këngë moj, tenori Shkodran Tolaj. Që kanë bërë muzikën artistike shqiptare dhe fillet e saj, që nisin pikërisht me Shkodran. Kompozitori Prenk Jakova ka një bagazh të jashtëzakonshëm të këngëve të bukura shqipe. Një prej atyre të popularizuarve është edhe kënga dedikuar Margjelos. Margjelo e sjell në mënyrë shumë të veçantë me zërin briljant mezzosopranoja jon Vikena Kamerica. Oh,
kur përëndon djeli. Nuk do të reva dhe jo vetëm, kjo këmë nga partnerin që do të nga skene nga shkodran kore, është performuar bukur dhe ka pasur kulminacionin edhe vetë dashuritit, është jo vetëm partnerin në skene, por dhe në jetë, që është me Besiana me vetën. Sot kemi zgjedhur të këndojmë bashkë, kemi version po mendoj pak më ndryshe, që përse të fuqejë. Shkodran kore. Një duar përfitje për ta, dhe të qimë orkestrën e kratit këntarë të rogjën e të baletit të Republikës e Shqipëris, maestrën e Gjën Gëtë. Pa në shumë, dhe në një dhe të një. Dhe, është momentu që duar të kalenimojë, drejtorin e krisë në sërënë, Zovin Ilir Kerim. Do të ftoj zëvendës kryeministrin, zotin Musa Xhaberin, që t'i ndaj një mirënjohje drejtorit të Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit të Republikës së Shqipërisë, zotit Ilir Kerni. Ju lutem, para se të reagojmë programit, të vini këtu në skenë për ta pranuar këtë mirënjohje.
artistë në rëndërishmë të teatrit në të mërim të shenjën në komitë. Falenderojmë drejtorin e Teatrit Kombëtar të Operës së Baletit, zotin Ilir Kiemi, dhe zëvendës kryeministin e Republikës së Maqedonisë, zotin Musa Xhaferi. Imadhi Wagner, kompozitori Richard Wagner, thoshte se arti bën revolucionin, dhe fryma më revolucionare në art është fryma rock. Jemi mësuar që në koncertet botërore të shohim kombinacione të këngëtarëve operistik me këngëtarë shumë të famshëm të grupeve pop, rock, jazz e të tjerë. Edhe në koncertin e sotëm kemi një kombinacion mjaft emocionues. Është një këngë që është lansuar para 2 ditësh dhe po fiton mira shikime brenda dite. Është një version i ri i këngës Xhamadani. Është Xhamadani i ri me tekst nga Xhamil Aliu, muzikë nga Vet Shkodran Tolej dhe orkestracion nga Damir Imeri. Do të sjell një prej këngëtarëve më të famshëm të rock grupeve, që ka bërë revolucion në vitet 80 dhe jo vetëm. I famshmi i këngës Xhamadani, i famshmi i këngës Rini Thuaja Këngës. Është Shemsi Krasniqi, rock këngëtari legendar nga grupi Ilirët nga Kosova, që do t'jen këtu për të cilën Xhamadani i ri, bashkë me të njërën Shkodran Tolej dhe grupin e Këmirën. Thank you.
Ishte Qamadani i ri, e tani do të ftoj solistët e kësaj mbrëmje për të sjellur një prej këngëve më të popularizuara të muzikës shqipe. Rrjedh në këngë e digjërime, një himn i gjithë shqiptarëve, kompozuar nga i madhi kompozitori jon Fehim Ibrahimi. Ftoj baritonin Arman Bikaj, mezzosopranon Vikena Kamenica, tenorin Shkodra Antole dhe do të bashkangjitem në këtë këngë edhe unë edhe pse sonte kisha rolin e prezantuesit. I këngë se.
takon atyre burrave të mëj komisitar, që nga kanë ledhën në të shkuarën, nga mlovën sonke dhe dhe të kanë ledhën në jetë jetëve, përsa kohë dhe të kejtë shqiptarë dhe të tjide shqipë. Falim në herë. Një mjohë e shkonë për maestro e Mondovën, gjithashtu nga Ministria të Zunë, sekretari, të kohë në Ministria të Zunë. Gjithashtu, sekretari shtetëror do të ndaj një njohje për rock legendën shqiptare, Qemsi Kratiqin. Një njohja e radhës i shkon mezzosopranos Vikena Kamenica. Një njohje e radhës i shkon pianistit Shkëlzem Bahtiari. Një njohje tjetër gjithashtu për Arman Likaj. Dhe në fund, solistit profesor Kamrami Susontme, tenorit Shkodran Polaj. Një njohje nga sekretari shtetëror. Ai stoi zëvendës të ministrin e Republikës së Maqedonisë me të gjithë kryetarët dhe ministrat që të bëjmë një foto të përbashkët, të bëjmë përmbylljen, finalen dhe drejtorin e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, zotin Ilir Kerli, që të afrohen këtu së bashku me artistët edhe drejtorin e muzeut po ashtu Noel Arsani, do të përmbyllim koncertin me refrenin e të famshmes O ku ka si ti Shqipëria ime, me shpresë që na presin ditë shumë të mira dhe 180-orin vitin e ardhshëm do ta festojmë me një aktivitet me rëndësi po kaq të madhe artistike dhe kombëtare. Ftojmë publikun padyshim të këndoj së bashku me solistët. Ju lutem në këmbë dhe gjithë të përmbyllim koncertin e mbrëmjes së sonte. Direkt të ngjarje, regjisorit Apet Miftari dhe regjisorit Agron Fejzullahu. Falënderit institucionit të lartë të Teatrit Kombëtar, të Operës dhe Baletit të Republikës së Shqipërisë dhe edhe njëherë përkullje pafund për Shkëlzem Bahtiarin, Arman Likajn, Vikena Kamenicën, Shkodran Tolajn, Qemsi Krasniqin, Pajazit Murtishin dhe grupin e fëmijëve. Miru takovshim në evenimentet e radhës dhe në 180-orin e festimit të alfabetit të gjuhës Shqipe. Sot me rastin e përvjetorit e 107 të alfabetit të unisuar të gjuhës Shqipe këtu në manastir, organizua edhe një program artistik i teatrit e operas nga Tirana. Këtu pranesh është edhe Ilir Kerni, drejtor i teatrit. Prandaj do të kishim lutur që njëmë për një bashkëbisedim të vogën. Zotri Ilir, ju sot jeni me një rast evenement të posaqëm këtu në manastir. Ashtu si që tha, ju ishtë jeni për herë të parë.
në manastir. Si unë djetë sot? Në fillim do doja të bëja një përshëndetje shumë të gëllë për gjithë diasporën kudo ndodhet, po sidomos atë të Amerikës. Është vërtet që ne për herë të parë vim në manastir dhe vim pikërisht në ditën e shenjtë që është dita e alfabetit shqip. E vërtet është që edhe unë për herë të parë jam në manastir bashkë me orkestrën tonë dhe kjo ishte një event që vërtet lambresa të jashtëzakonshme tek publiku, por ndërkohë një emocion i papërshkruar i publikut me atë çka orkestra jonë luajti në skenë. Ne kemi filluar që të jemi teatri barkomtar, teatri ku të gjithë artistët kudo ndodhen janë të pranishëm në teatrin tonë, por njëkohësisht po bëhemi edhe teatri ku po prekim të gjithë skenat ku janë shqiptarët në trojet e tyre. Shpresoj që kjo gjë që ka filluar mbar të vazhdojë kështu siç po ecën dhe jemi tepër të kënaqur me një audiencë, me një shtrirje të artit tonë që po integrohemi të gjithë në një shtëpi të vetme që është në fakt Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit, por dhe i ansamblit popullor të këngëve dhe valleve. Ju, zotëri Ilir, jeni vetë artist. Në sajtë jonë, jeni keni qenë edhe balerin. Tash jeni drejtori i teatrit. Ju si artist, si unë djetë në sala aty gjatë shfaqes së ansamblit tuaj dhe orkestës tuaj? Po të them drejtën emocionet të çuditshme, sepse kur shikon artist të trevave tona që luajnë të gjithë bashkë dhe emocioni është krejtësisht i jashtëzakonshëm. Këto gjëra jam mendimi që duhet të praktikohen gjithnjë më shumë dhe ashtu siç kemi bërë thirrjen, siç e përsërita thirrjen e të gjithë artistëve kudo ndodhen që janë tashmë pjesë e teatrit, ky bashkëpunim dhe kjo prekje e skenave të këtyre trevave është gjëja që neve do të na afrojmë njëri tjetrin dhe do të prekim emocionalisht njëri tjetrin, kështu që jam i bindur që së shpejti ne do të jemi si një trup i vetëm. Këtë edhe unë u bë një nënshkrim një marrëveshje mes tre ministrive, është hera e parë që ndodh një marrëveshje e tillë. Mund kujtohen kur vinin nga vitit e 70-ta ansambli këngëve dhe valëve dhe dim ndjenjat atyre artistëve, prandaj edhe po ju pyes juve për ndjenjat e juve të sotit. Ju a keni qenë me grupet e ansamblit në Kosovë, ku shkonin atë? Në atë periudhë në Kosovë nuk kam qenë, po kam qenë pjesë e ansamblit popullor në shumë turnera që ka zhvilluar në Europë. Kemi patur një turne që do të duhej të vinim rreth viteve 81, pra atëherë ndodhën grevat e famshme, po demonstratat e famshme, dhe turneu jonë u anëllu për arsye politike natyrisht, por unë jam nga ata artistë që bashkëpunimin me Kosovën e kam pikën time të dobët dhe jam që nga momenti që kam marrë drejtori përgjithshëm i Teatrit Operës kam filluar bashkëpunimin edhe pa u nënshkruar këto marrëveshje ndërshtetërore. Kështu që për këtë më lejoni të jem krenar. Keni qenë me ansamblin në vitin 1984 në turnenë për Evropë, Gjermani, Zvicër? Po. Mund ndani në qast të atyre viteve? Ka qenë një nga turnet më madhështore. Ajo që ka lënë mbresa dhe gjurmë më shumë ti. Më madhështore dhe emocionalisht një gjë krejtësisht e pa imagjinueshme. Atëherë kam qenë djalë i ri, jo si tani, por më kujtohet që një rënqethje totale, një entuziazëm egzaltues i publikut shqiptar dhe ato gjëra mendoj se vështirë se përsëritën më.
nuk e dije që ju jeni... Unë nuk i kam përjetuar vetë personalisht, por e kam videokasetin i qizimin, e kam e shosh shpesh, prandaj. Jo, janë kujtime që tani po mendoj, po janë kujtime që nuk shlyen nga mendja. Janë vërtet gjëra emocionalisht papërsëritshme. Zotë Ilir, kam një pyetje. Me që televizioni është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Albanian American Vision, që japin programin në gjuhën shqipe dhe angleze. Si kur t'jepet rasti që ta dërgoni këtë orkestër edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sa duhet ju lusim edhe çka duhet ndërmarrim për t'ju sjellë andaj? Çuditërisht, ne për herë të parë takohemi bashkë edhe një gjë të tillë nuk e kemi bërë bisedë. Por unë jam në kontakt për një turne që mund të bëhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me një program fantastik. Shpresoj që ajo të realizohet, por me qenë se edhe juve e prekët të dhe nëse vërtet ekziston dashamirësia që orkestra apo një program i caktuar që do tjetë tjeni të bindu që do tjetë fantastik, ne jemi plotësisht gatshëm që të vim Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të performojmë në nivel klasë. Performancë me që po e qoni, kjo shfaqje e sëndet, pikërisht një ushqim i tillë shpirtëror i duhet mërgatës, prandaj ju thash. Është interesant se jam në bisedë me disa njerëz që po bëjmë konceptin e këtij koncerti, por nuk mendoja se mund të mbëj një pyetje të tillë sot. Sot pas kësaj shfaqje do bënte gjithkush në mërgatë, prandaj po e bëj edhe unë. Faleminderit shumë, t'jeni të bindur që me të ardhë ftesa e parë, ne jemi të gatshëm që ta bëjmë të. Por, nga ana tjetër, një miku im, një regjisor i famshëm, që është kroat në fakt, sepse ju e dini që unë kam punuar 20 vjet në Kroaci, ma ka kërku këtë gjë dhe jemi bindur që ne këtë në bashkëpunim edhe me ju dhe të realizojmë. Ne shpresojmë t'ju shohim në skenat e evropiane dhe të Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Ky ishte Ilir Kerni, drejtori i teatrit kombëtar në Tiranë dhe i ansamblit të Vallëve. Ishte një kënaqësi ime e veçantë ju ndigjut, këta janë të gatshëm, kanë nevojë vetëm t'ja u bëni ftesën. Do t'i keni në Amerikë së shpejti. Faleminderit shumë, zotë Ilir. Ishte një kënaqësi e veçantë. Edhe urimet më të mira për këtë ditë që është ditë e shenjtë, por edhe për ditët në vazhdim që janë festat tona kombëtare. Faleminderit, gëzuar festat.